Dëshmuri u bët gatë 1 muaj pak që u drejtori në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, një detyrë të cilën e kemi marrë në moment të vështirë politik, por pas një arritjes në marrëveshje politike, duke e marrë në konsideratë se çfarë ndodhi me 18 maj. Megjithatë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk është hera parë që ju e keni thënë që po punon edhe në kushte ekstraligjore. Sa vështirë është implementimi i kësaj marrëveshje, duke shkelur edhe ligjin, kodin zgjedhor dhe ato për cilin në fakt keni për të drejtuar Komisionin Qendror i Zgjedhjeve. Edhe pse do ta konsideroja të këndshme, unë nuk parapëlqetem që sfida është personale e imja. Nuk e pranoj këtë logjik të arsye. Sfida është e institucionit, është e partive politike, është e shqiptarëve. Nëse duam që të kemi një proces brenda parametrave ligjor dhe jo si më parë një hap para, një hap mbrapa, gjëra të kësaj natyre, është përgjegjësia e të gjithë palëve për të bërë në mënyrë korrekte detyrimet e tyre ligjore. Kështu që në këtë aspekt jam i qetë dhe jam i përgatitur që SPAK-u, institucioni, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, përgjegjësi kryesor për administrimin e një procesi zgjedhor të jetë korrekt dhe vendimet i të jenë brenda kërkesave të ligjit. Ky është me marrëveshjen politike apo me ligjin? Korrekt me ligjin, me kodin zgjedhor të Republikës së Shqipërisë, me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Pastaj marrëveshja është një aspekt tjetër që për shkak të kontekstit të gjithë e dim, u bë një marrëveshje mes dy palëve, çka imponoi disa rregulla të reja. Në perceptimin tim nuk ka lidhje fare me emërimin tim apo gjërat kësaj natyre. Solli një qetësi, themi, në terrenin shqiptar, rriti besimin e palëve në proces, ka një perceptim pozitiv të publikut. Administratën zgjedhore në një farë mënyrë e qetësoi dhe bëri që të shikoj problematikat e veta që vinë për shkak të detyrimeve të ligjit më me qetësi dhe brenda rregullave dhe kërkesave që vetë kodi zgjedhor kërkon. Kështu që unë e shikoj me pozitivitet dhe në një farë mënyre ndihmoi për daljen nga kjo situatë ku ishte futur vendi. Pse shpesh antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, përfshirë edhe ndërkombëtarin, flasin për një situatë ku PQZ-ja po administron një proces në kushte jo normale, ekstraligjore, prandaj e kisha Po, ishim të imponuar për shkak se në momentin kur u realizua marrëveshja mes palëve kishin kaluar disa afate dhe ishte nevojshme domosdoshmërisht do na duhej të risillnim afate të tjera që kishin të bënin me regjistrimin e subjekteve zgjedhore, do ndryshoi data atyre, do ndryshoshin datat për pranimin e kandidatëve për komisionet zgjedhore të niveleve dyta. Janë detyrime që i kanë partitë politike, pasi e dim që nivellet e dyta, treta dhe grupet e numërimit administrohen tashmë nga partitë politike. Të paktën propozimet e personave janë partive politike. Edhe pse më duhet të them, shpesh partitë politike abuzojnë me drejtën e tyre që kanë proces. E them zgjoj rastin në këtë intervistë, tu drejtohem subjekteve zgjedhore që në mënyrë urgjente të reflektojnë dhe të respektojnë detyrimet që kanë në raport me propozimet për antarët e Komisionit Qendrave të Votimit. Jemi në zgrip, do të thosha, jemi në pjesë fundore, në pjesën limit të kohës, pasi nuk është thjesht se do të propozosh dhe KQZ-ja do duhet të emërojë komisionerët, duhet t'i trajnojmë. Nuk mundet që një proces të zhvillohet brenda parametrave të ligjit nëse komisionerët nuk janë të trajnuar. Sepse debati teknik, do më në aq i rëndomt që mund dhe që duhet të zhvillohet në momentet saktuarat procesit, kthehet në një debat politik. Për të vetëm arsye se komisionerët janë aty, nuk din asgjë nga procedurat, po thjesht zbatojnë dhe respektojnë urdhrat që vijnë nga liderit e tyre politik. Këtë KQZ-ja nuk e pranon dhe ne do duam me të gjitha mjetet, me të gjitha mënyrat të ndërgjegjësojmë subjektet zgjedhore që të reflektojnë mbi këtë të drejtë që ligji atyre u ka dhënë. Unë besoj që subjektet zgjedhore janë të ndërgjegjësuara, por nuk kuptoj pse nuk përgjigjen kësaj thirrje që ju i keni bërë për disa ditë shtetit politik. Është një tendencë e subjekteve zgjedhore pothuajse që vihet tre në çdo proces zgjedhor. Të shpresojmë që do të jetë thirrja e fundit dhe ato do të reflektojnë për të sjellë dhe për të përmbushur detyrimet e tyre. Janë ligjore. Çdo ditë që kalon është në shkelje të ligjit dhe ato besoj duhet të ndjehen përgjegjës për këtë gjë. A ka mas që merren me subjektet politike që nuk përcjellin kodin, çfarë bashkon?
Nëse kodi parashikon këto, nëse në një moment saktuar nuk plotësohen kurumet dhe subjekti refuzon për cilë komisionerët, atëherë KGZ do të mbledhet dhe do duhet të rishikoj mundësit e plotësimet kurumeve me komisionerët tjerë. Këtë më shkojmë këtu, paka shumë në infarë mënyrë ne kaluam këtë ngërsh, prandaj thash që ishte një marveshje që solli qetësinë dhe rriti besimin mes palëve, rriti besimin në proces, e bëri administratën të ndihet më e qetë në detyrën e saj. Nuk dua kurse si të shkoj këtu. Ajo që dëshiroj është që palët, subjektet, liderët e tyre të ndërgjegjësohen për detyrimet që kanë. Nuk mundet të abuzojnë me të drejtat e tyre ligjore. Është e vetmja rrugë të sjellin urgjentisht kandidaturat për komisione dhe ta lejojnë KGZ-n ta çlirojnë që përmes skemave të trajnimit të bëjmë të mundur që këto komisione të civilizohen në kuptimin profesional të gjës dhe sipas detyrimeve që kanë të administrojnë proceset aty ku ata ndodhen në nivelet e dyta, në nivelet e treta apo në grupet e numërimit brenda kërkesave të ligjit. Është thirrje, por është edhe detyrim ligjor ndërkohë. Kjo është ajo që unë si kryetari i Komisionit Qendror zgjedhe, po dhe në emër të institucionit që përfaqësoj, u bëj në këtë moment subjektet zgjedhore. Zotë Zguri, ju kemi prej 20 ditësh në trupën e Komisionit Qendror të zgjedhjeve, keni patur momente të vështira, janë repetuar dhe janë përcjellur edhe në media. A mendoni që ky proces do të jetë ndoshta më i miri i realizuar pavarësisht kësaj kërkese që mund të plotësohet nga subjektet politike për komisionerët? Jo, ja, sa po thash, është një dukuri që është vënë në re vazhdimisht. Madje do më duhet them që subjektet zgjedhore edhe në minutat e fundit kanë gjenë arsye vetes për të zëvendësuar kandidaturat dhe për të sjellë komisionerë në një farë mënyrë të besuar, të themi, në aspektin politik. Por gjithsesi kjo do të jetë një vëmendje, besoj, imja e institucionit për ndryshimet ligjore që do të ndodhin dhe që besoj do të kenë vëmendjen e ligjvënësit. Gjithsesi të shpresojmë që subjektet zgjedhore do të thrasin, themi, logjikës, arsyes dhe do të binden ligjit dhe detyrimeve tyre. Ju sigurisht jeni në kryet komisionit qendror të zgjedhjeve, por jeni futur direkt në procesin e administrimit, keni emërime, shkarkime, nga të zgjedhur të votimit të ndryshëm për ti, por ti që nesër do të vinë të fletët e votimit, si do të kryet kjo procedurë, folët disi dje? Është e vërtet, jam informuar nga kompania përkatëse, e cila është pajtuar për të realizuar prodhimin e fletëve të votimit. Është një procedurë që atje në shtypshkrojnë do të filloj dërgesa që pas ditën e sotme, po për arsye të trafikut, detyrimeve doganore e tjerë, do të marrë kohën deri nesër, besoj para dite, dhe duke llogaritur edhe kohën pasi bëhet fjalë që fletë votimit do të vinë nga Kakavia, pasi është një shtypshkronjë që ka qenë e vendosur është në Greqi. Është një proces që është deklaruar prej meje. Besoj nga mbasdita kjo procedurë do të jetë drejt lundrës, duke u realizuar. Janë dy maunën që bëjnë këtë transportim, do të jenë nën masa sigurie, kam njoftuar Ministrinë e Brendshme, Drejtorinë e Policisë, Drejtorinë e Doganave, që të kanë të gjithë vëmendjen e duhur, do të na krijojnë lehtësirat për të bërë këtë transportim në rrugë sa më të sigurt deri në magazinim. Procedura në lundur në magazinat tona do të jetë në vëzhgimin e kamera, janë non-stop 24 orë, përfaqësuesit e partive mund të ndjekin këtë proces që nga selitë e tyre, por ndërkohë, nëse do duan, janë të lutur dhe kanë gjithë komoditetin e duhur, këtë gjëja do të bëjë gjithçka që ata ta ndjekin këtë proces nga afër, nëse do ta dëshirojnë. Këtë thirrje u bë dhe përfaqësuesve të medias, pavarësisht mundësive që sjellin kamera dhe transmetimi i tyre, nëse do dëshirojnë mund ta ndjekin procesin në vend në mënyrën se si ai do të zhvillohet. Besoj do na duan pak ditë aty për ti ndarë fletë e votimit si pas zonave të administrimit zgjedhor, përmes kutive të votimit, materialet tjera. Jam i qetë se kemi kohën e duhur, besoj dhe ky proces do të shkoj mirë. Duket një proces i qetë në përgjithësi në pak dhe pyetja e fundit ndoshta nuk ka të bëjë direkt me juve, por a mendoni se ju pak më parë folët që komisionet e nivelit të dytë apo të tretë janë gjithë politikë, persona politikë. Mendoni se edhe trupa e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ndoshta duhet të jetë në të ardhmen një trup e depolitizuar? Ka
ka një debat madh spaku këtu në Shqipëri që vjen për shumë arsye. Nuk është e thjeshtë dhe unë nuk bie dakord me persona të caktuar që në një moment caktuar japin një opinion të caktuar. Kjo nuk bëhet e tillë. Për mua dhe në atë që unë di, në eksperiencën time, mënyra si ndërtohet administrata zgjedhore ka disa arsye që fillon me trashëgiminë e saj, me kulturën, me vullnetin e forcave politike, me gjendjen financiare, me besimin që kanë palët, niveli i demokracisë e tjerë e tjerë. Deri tani është gjykuar dhe në një farë mënyrë është vendosur që të prevaloj mënyra administrimit përmes balancës politike. Ndoshta do të jeni sekretari fundi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pasi mund të kemi edhe proces elektronik të zgjedhjeve në sekretariat. Jo, mundet jetë një proces elektronik, nëse do të funksionojë dhe palët do të bien dakord, s'ka asgjë të keqe, nëse kjo do të shërbej besimit publikut, besimit të aktorëve politik, por edhe aktorëve tjerë cilët kanë impakt në një proces. Nuk ka asgjë të keqe, pse jo le të funksionoj. Ndërkohë nuk është çfarë rëndësishme se jam apo jo unë kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Gjithsesi, çdo proces do të ketë një titullar, pasi do duhet dikush që ta drejtojë dhe të ketë një vendimarrje për kaca. Procesi i elektronikës mundet ta lehtësojë, të themi, të gjithë këtë ngarkesë, por që gjithsesi nuk përjashton nivelet e administrimit. Faleminderit. Faleminderit juve. Kënaqësi. Një spot na kanë bërë.